u tha se bëri bashkëshorten për spital. Vjen reagimi parë nga prokuroria e Prishtinës pas lajmit që bëri xhiron e rjetit. Prokuroria themelore e Prishtinës ka reaguar lidhur me lajmin që po qarkullon në media, ku Ramush Haradinaj ka rrahur dhe ka bërë për spital bashkëshorten Anita Haradinaj. Prokuroria bën të ditur se nuk ka pranuar ndonjë informacion nga policia e Kosovës lidhur me këtë ngjarje. Ju njoftojmë se prokuroria themelore në Prishtinë nuk ka pranuar ndonjë informat nga policia e Kosovës lidhur me këtë rast, thuhet në përgjigjen e prokurorisë. Ndërsa policia e Kosovës nuk është deklaruar akoma për rastin. Kujtojmë që më herët reagoi vetë Anita, e cila mohoi gjithçka, duke u shprehur se kanë 17 vjet që janë të lumtur së bashku. Edhe bashkë me të thanë të vërtetën, prej kur jam martu unë, kur në jetë s'ka ndodh Ramushi me ushtru ndonjë lloj dhune. E s'po e di ku e kanë gjetë forcën me bëksi e thashe themesh banale. Sepse roli medias, unë jam në media, i kam 21 vjet, nuk është me bëthashe theme. S'qarojnë ndër të tjera ajo.